Dhe, si që kemi vërtetuar të sa, nuk është e letë ndonjëherë të jepet intervistë. Që të bëhet në një formë të veçantë promovimi i prodhimeve vendore, ideja do më thonë veç që keni spjegu në storje, është që të bëhet... Në alveç pak. Nëse se këna spjegu në storje, këtë zonatë. Hajde. E, nëpës, pës duhet. Shnosh. Hajde. A më të regonë se të cilë është qëllimi i kampanjës.